Gjithashtu, duhet të denojnë me forcën më të madhe akuzat që Edi Rama bën për ndërhyrje të vendeve tjera, veçanërisht Greqisë, Kosovës, duke krijuar kështu një klim jo miqësore me këto vende me cilat Shqipëria ka marrëdhëniet më të mira dhe ndan shkëmbimet më intensive. Është në natyrën e njeriut të inkriminuar, në natyrën e diktatorëve, mbi shpatullat e cilëve rëndojnë krime të rënda, të fajsojnë gjithë botën dhe të mos njohin asnjë përgjegjësi për veten e tyre. Por populli i ka pre biletën. Kjo është e vërteta.